18 vite, Interex në Kosovë, vetëm sot e martë. Vish le kilogrami 99 cent, ullinj 170 gram 29 cent, lëngjafa 2 litra 79 cent, smoki me kikirik 39 cent. Vetëm sot, tablet për nëllarëse plus 100 sop, pas euro e 99 cent, lakalut aktiv plus brush falas 2 euro e 29 cent, toster elektrik 7 euro e 99 cent, bules tavoline 160 e 220 cm pas euro e 99 cent, duks për meshkuj pas euro e 99 cent, Interex, ekstra lir, ekstra mirë.